mbeten edhe 94 ditë nga fundi I pushtetit Sali Berishës. Ndërkaq, ditët kalojnë, po bëhen gati 2 muaj, por ende nuk kemi asnjë përgjigje konkrete. Për pyetjet konkrete, mbi çështje konkrete të bëra nga ne rreth planit rregullues të miratuar nga zotrinë Basha Maltezi për Tiranën. Por ndërkaq, kanë filluar të shfaqen kërpudhat e para të betonta të parashikuara nga ky plan. Kështu, 1. Ka filluar nga ndërtimi një pallat 16 katësh mbrapa ambasadës zviceriane në zonën e bllokut. Me anën e një VKM-je të Sali Berishës, është rivendosur në afat një leje e vitit 1998, për para 15 vjetësh, dhe skaduar prej më shumë se një dekade. Për më tepër, kjo leje ndërtimi është anulluar si e paligjshme nga Bashkia Tiranë që në vitin 2002 dhe nga Këshilli Rregullimi I Territorit të Republikës që në vitin 2003. Sërish në zonën e bllokut, kanë filluar përgatitjet për ndërtimet e larta në dy vende, ku sa kaq po kryen shpimet me sonda për studimin gjeologjik. Vodafoni, e din të gjithë qytetarët që mund të kenë kaluar atje, është larguar që prej 10 ditësh nga vila që ka filluar atje dhe që ka patur atje dhe kanë filluar shpimet gjeologjike. Kjo vilë, sipas planit francez, restaurohej dhe qëndronte siç ishte. 3. Në rrugën e Durrësit u prishën natyrisht pa leje dy vilat ngjitur me ish ambasadën jugoslave dhe po përgatiten të fillojnë ndërtimet e larta. Këto vila, sipas planit francez, restauroheshin dhe qëndronin siç ishin. 4. Në rrugën e Kavajës u nxor në mes të rrugës Instituti I Kulturës Popullore, mund ta shihni sipas planit francez, I vendosur që prej një gjysëm shekulli në atë godin, që ka qenë godina e ish Radio Tiranës së vjetër. Vila është ndërkaq e boshatisur dhe po planifikohet të prishet për të ndërtuar një pallat të madh. Kjo vilë sipas planit francez, restaurohej dhe qëndronte siç ishte. Theksoj se kjo vilë përveç se monument kulture, është edhe pjesë e kujtesës historike të Tiranës dhe të Shqipërisë, pasi është selia e parë e radios së parë të shtetit shqiptar në vitin 1938. Në asnjë prej zonave të mësipërme që parashikuam dhe që folëm më sipër, pra në rrugën e Kavajës, në rrugën e Durrësit, në zonën e bllokut, nuk parashikoheshin ndërtime nga plani francez, plan i cili është anatemuar aq shumë nga zotrinë Basha Berisha. I bëthirë çdo qytetar I Tiranës të mobilizohet për ta frenuar këtë që po projektohet të ndodhi me qytetin tonë dhe që parashikon ta kthejë qytetin në një fjetore të madhe betoni. Gjithashtu, vazhdojmë të I bëjmë thirrje ekipit Basha Maltezi të zgjedhin televizionin që duan, të zgjedhin formatin që duan, për të paraqitur dhe për të ballafaquar me ne për gjërat që kemi denoncuar tash 2 muaj dhe që vazhdojmë dhe do vazhdojmë të denoncojmë edhe në të ardhmen. Faleminderit.